Nga mëngjesi të dielës edhe kodrat e liçenit artificial ju nënshtruan vet izolimit. Këmpësorët, vrapuesit, bicikletat, por dhe grupet e organizuara nga kjo e diel nuk lejuan të hynë më brënda teritorit të parkut të liçenit artificial. Kodrat e liçenit nuk ishin qenë kur më të boshatisura se kjo fundjavë. Shiritat e vendosura nga policia e shtetit njoftonin qytetarët se i gjithë perimetri i parkut do t'jeti mbyllur deri në momentin që Shqipëria do të ketë mundur të fitojë betejën me koronavirusin. Në gjatësinë e shëtitorës së digës, të vetmit që mund të ecnin janë efektivët e policisë që në distancë njoftojnë qytetarët për mbylljen e parkut. Disa vrapues kanë gjetur një shteg për të hyrë në brendësitë e parkut dhe bëjnë ndoshta xhiron e tyre të fundit për këtë të diel, deri në momentin që parku do t'i rikthehet normalitetit. Por kur shiritat ndalojnë hyrjen në kodrat e liçenit, trotuarit në krah të tij vijon të ketë lëvizje të shumta me qytetarë që virusi nuk e ka trembur për të kryer itinerarin e tyre të përditshëm. Ne nuk është se bëjmë lëvizje. Tuti e kemi shpinë këtu, si të obori shpis, mund të dalim për të marrë një qik ajer dhe një qik oksigen, që besoj se na bën më mirë se sa të rinë brënda mbyllur në shpi, duke që në largë njëri tjetrit, pa takuas njëri, dalim dhe hymë në shpi. Njësoj si ky ciklist që e përshkruan situatën në Tiranë si një gjendje lufte, ndonë se beson se marrja me sport e bën imun ndaj virusit. Në duket si Tirana në vitet 45-46, para se të vinin shokët partizan që na sollën liri nga Mali. Kjo është rreziku besoj, ku flet me njerëzit, ku futesh në ambient, ku ka... Po kështu, ndryshe them që jemi imun, si i thënë asajt. Policia e rendit dhe ajo ushtarake do të vijojë të jetë në pikat hyrëse të kodrave të liçenit artificial deri në normalizim të situatës, një masë ekstreme të cilën e diktuan sjelljet e qytetarëve që në situatë vetizolimi vijuan të mblidhen në grupe në funksion të argëtimit dhe pasioneve të tyre.